që ne kemi me spakun dhe me ë uh, ë uh, prokurit e jurisdikcionit përgjithshëm. Dhe gjej rastin të falenderoj ë uh, një numër të konsiderueshëm uh, të prokurorëve të prokurisë uh, speciale kundër korrupsionit, ë uh, por edhe prokurorëve të uh, prokurive të jurisdikcionit përgjithshëm, me cilët policia e shtetit bashkëpunon në mënyrë të përditshme. Mhm. Janë një numër i konsiderueshëm. Për shembull, ne kishim uh, një prej uh, operacioneve të rëndësishme uh, që kemi pasur gjatë këtyre 100 ditëve, ka qenë uh, një operacion që lidhej me uh, trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, shkëmbim kanabis me kokain, ku uh, uh, ka qenë i përfshirë një prej personave me rekorde më të mëdha kriminale në vend, i cili shpërish shumë vitesh në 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 kërkim. Uh, ku uh, nga hetimi i uh, policisë shtetit në bashkëpunim uh, me spakun në rezultoj që uh, uh, ishte i përfshirë dhe shefi komisariatit uh, kurbinit. Pra, ju guptoni këtu që kjo është një luft e për ditë shpë. Mm. Dhe natyrshëm që uh, as spakun nuk bëndot pa policinë e shtetit, pa as policinë e shtetit nuk bëndot pa spakun dhe pa, pa prokurinë shu që në këtë në këtë kënd vështrim gjie këto suksese të punës arritur nga policia e shtetit në në këtë kohë lidhen pashmangshëmërisht me në, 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 rolin dhe udhëheqjen e hetimeve që bëhen nga, nga prokurorët. Dhe ajo që un jam munduar ta them edhe me përfaqësuesit apo drejtuesit e këtyre institucioneve është që un do bëj çmos që uh, policia e shtetit Uh, jo vetëm që të jetë një të ketë një rol udhëheqës të procesin le themi e e e garantimit të suksesit hetimeve por uh, natyrshëm të rrisim dhe e, kredibilitetin dhe ajo që është më shumë rëndësishme konfidencialitetin mm -hmm. e hetimeve prandaj unë nuk dua të hy shumë sonte në detajet të, të dosjeve respektive por duhet ju them që uh, procesi vet pastrimit policisë shtetit ka filluar ka hecur mjaftueshmërisht mirë, por rastet që do të vinë do nuk do të vënohen, do të jenë raste ë uh, uh, në nivelin e e e pritshmërive të publikut. Sot më do të bëj një pyetje që është e lidhur me uh, temi me gjënë e policisë, por është një pyetje pak delikate karakterit politik. Pra ju keni futur në terminologjinë e përditshme uh, të diskutimit publik uh, termin vetë pastrim i policisë. Pytja ime është e thjeshtë për të kuptuar se temi polis të korruptuar, si që ka zhurtar të korruptuar, gazetar të korruptuar, politikan të korruptuar, ka dhe polis të korruptuar dhe do këtë gjithmonë. Por, ky proces vetë pastrimi, besoj vjen për shkak të një niveli shqetsuas të polis të përpshirë me krimin. Dhe pytja ime është, procesi vetë pastrimit të policisë është i lidhur me procesin famkeq të kanabizimit vendit pak vite më parë. Shonë, e vërteta është që uh, kultivimi i palishëm i i kanabisit është një prej veprimtarive kriminale të zhvilluara në vend, edhe pse t'ju them të drejtën, ë uh, rezultatet e këti viti janë rezultate shfarosëse. Jo se kemi arritur të shkullim gjdo rëjnë kanabis të të vëmë, por që kemi të egaluar 300.000 rëjnë të shfarosurat për atë asgjësuara. Dhe po është du dhe rezultatet e lëndës narkotike kanabis të sekuestruara, Mm -hmm. janë shumë të mëdha. Dhe ajo që uh, është bërë në mënyrë profesionale këtë vit është që në shumë raste uh, janë ndjekur këm pas këmve kultivuesit për të, për të ndërshkuar, për të mos të urkëtyr këtë fenomen vidin arshëm të kultivimit. Dhe këtu që rastin falenderoj edhe bashkëpunimin që kemi me Guardia e financa, me të cilën kemi uh, le të themi arritur të kontrollojmë çdo uh, plum ë mm -hmm. uh, uh, katror vend në uh, dhe e vërteta është që vitin e ardhshëm uh, për fat mirë do të kemi mundësi të përdorim edhe teknologji edhe më të avancuar sepse vitin e ardhshëm do të kemi edhe dronët bajraktar po satelitët apo po natyrshëm edhe po keni parasysh që satelitit të, të ofron mundësinë uh, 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 e kontrollit të çdo centimetri katror, gjithashtu, por me dronët bajraktar, ne do të kemi mundësi që të, të përdorim uh, në kohë reale, dhe në fakt, edhe, edhe këtë vit kemi përdorur uh, uh, po, po Ta ashtu... Ta një përgjënë po si politikan një pyte time që unë ishte po, shumë e thjeshtë, A lidhe procesi vetë pastrimit policisë dhe me procesin famkeqt kanabizimit dhe vëndit pa vini? Edhe unë ju pa, thash që uh, përfshire e punojzët policisë uh, në vërptari kriminale Uh, që lidhe me kultivin e kanabis ka qenë një prej gjërëve të para që unë kam deklaruar ditë të nëtimet parë në kërët misis. Dhe kam thënë shumë qarkë, që nuk e një bim kanabis pa i polic dhe nuk e gziston një arë kanabis pa i shef, shef komisariati. Këtë e kam thonë dhe e kam bindje. Dhe e vërteta është që uh, uh, goditja uh, këtë vit ka qenë e madhe, dhe e vërteta është që kemi pasur raste punojsisë policisë të arestuar nga polici e shtetit për shkak se ishin ata pa ishin arat uh, uh, apo uh, uh, parcelat me, me kanabis. Dhe uh, besoj që uh, kjo qasje e re e Ministrit Brëndshëm e Derektori Përgjishëm Policisë për ta goditur këtë fenomen, do të ashpëtoj edhe policinë e shtetit sepse e kanë kuptuar gjithë që uh, ku në çdo cep të këtyre 28000 km katror kurdo që të jesh, ne do të djem, do të djem edhe parcelën, dhe mos u lodh kot. ë uh, për ta për t'ju rikthyer edhe një herë kësaj historie. Kjo histori në këtë vend ë uh, duhet shkoj drejt fundit. Dhe besoj që goditja e këtij viti është hapi i duhur për ta çuar një goditje përfundimtare vitnarsh. Me shi edhe ka një person që po kësejet në një legjendë urbane eh, dhe më kujton të e Kajzër Sozës të këfilme The usual suspect. Pre gushtet vitit kaluar, një nga personajët e undergroundit është shdur nga qegullimi. Kur u uh, zjo drejtori ri policis, uh, oficeri vjetër, zotit uh, uh, Rumbullaku, kërë i ministri vëndit në, në atë salë, tha brenda 100 ditëve tha dua të më thoni ku është Elvis Martinaj. Sigurisht ka ngaluar më shumë se 365 ditë prej zhdukjes uh, tim mos ka bën gusht vitit të kaluar, fillim të vitit të kaluar. Ka ngaluar dhe 100 ditë e para dhe 100 ditë e dyta zotit në Rumbullakut dhe tashmë kanë ngaluar dhe 100 ditë e para tuaj si ministër i brendshëm. E megjithatë njerëzit thonë po Si ta besojnë e policinë, e cila sot nuk i të do të njerëzve nëse këj personaj i undergroundit, i cili është zyrtarisht në kërkim nga policia, ku është nëse është gjallë, apo nëse nuk e tonë. Unë kam informacionin që ka dherim tani policia shtetit, dhe sa herë që ulemi me dretorin për gjithë shumë për të shështjet që ne kemi uh, si çështje që kanë të bëjnë me le uh, të themi prioritetet kryesore të punës policisë që lidhen me personat në kërkim me uh, uh ngjarje të rënda kriminale për zbulimin e autorëve. Edhe kjo ngjarje kriminale është në grupin e të shështjeve prioritare. Por, uh, do kërkojnë mirë kuptimin tuaj, uh, për të mos uh, dëmtuar Uh, hetime dhe një pun intensive që zhvillohet edhe në këtë moment që flasim për këtë të qështje, të mos të komentoj dhe t'ju a fjallin që do të vi përsëri në emisionin t'uaj me rezultate konkrete shumë shpejt. Pra ju e keni një përgjigje? Si është nuk Por, e thoni do të sot? Sot nuk mund t'ju them një përgjigje për këtë qështje. <coughs> ok, Zodim Minister, uh, një nga të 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 policia të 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 i krimeve ekonomike. Uh, jo më larkë se uh, dy ditë më parë, një nga lajme shërdi nga Macedonia e Veriu ishte uh, arestimi i të biznesmenve, njerëzve që ishin marrë me mashtrimi financiare, të mos pagim taksa, qilat kishin rënë në mashtruar me dokumentës shtetëror, me tender, të u arestuan dhe undaluan nga uh, policia e Macedonisë uh, Veriu. Nëse fletë sot me njerëzit të tjerështë, edhe kur bje rasti i korupcionit në vire të larta, pak shumë ku shqetësohet nëse dikush do të bjerë në burg apo jo. Kjo çështë të bjerë në burg X apo Y është një çështje e konsumit politik parlamentit dhe çik aty vërdall. Njerëzit tonë, këta që na vjedhin taksat, duhet na i kthejnë këto para. Pra, a është në fokusin e policisë dhe organeve lisbatuese dhe hetimi dhe parandalimi i krimit ekonomik? Kryeministri shpeshherë kur uh, ka prezantuar ministrat e brendshëm apo drejtorët e përgjithshëm, drejtorët e përgjithshëm të policisë ka vënë theksin tek nevoja e një ridimensionimit të uh, uh, rolit goditës policisë në atë që ka lidhet me krimin ekonomik. Dhe e vërteta është që edhe kolegët e mi i para arës kanë bërë punë shumë të mira në, në shumë drejtime të punës policisë, por të kë departamenti i krimit ekonomik do të toja që është dështuar në mënyrë të sukseshme. Dhe unë nuk kam një shkopë magjikë që brënda 100 ditve të ndryshoj uh, qasjen e policisë shtetit në këtë uh, në këtë në këtë fush por e vërteta është uh, me drejtuosit e policisë shtetit uh, jemi duke uh, jemi duke planifikuar një reform do të thoj on no? uh, dhe uh, një qasje re të rejtë uh, të, të policisë kriminale me fokus krimin ekonomik mm -hmm. sot kemi pasur uh, fakt urdrat janë firmosur dje uh, nga gjukata dhe uh, por sot uh, kemi uh, disa persona të arrestuar për pikërish për uh, të njëtat uh, akuzas si kurse ju referuat rastit të maqedonisë veriut që bëhet fjalë për mashtrim me uh, tatimin uh, i vlerën e shtuar pra mashtrim uh, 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 me taksat uh, dhe tatimet, dhe që uh, mund ju them që është thjesht vetëm fillimi, se sa po uh, kemi zbuluar uh, uh, një skeme cila uh, uh, replikohet në mënyrë të përdiqme jo vetëm uh, në Tiran, por edhe në uh,